Lëvizja vetë vendose jende nuk arritur marveshe me blokon opozitar LDK AK Nisma. Me gjithë se vetë që marveshe të bëhet para seancës rathës, si do të mbaj kuvendi Kosovës, thuet se rishë se nuk do të votohet kandidati blokot për kryetar të kuvendit nëse nuk arrit kjo marveshe. Kështu ka dekleruar Visar Mimeri, pas takimin që ka pasur me blokon. A i tha se për të kës nuk do të ja votojnë kandidatin dhe as nuk do të ja bëjnë korumin e nevojshëm. Bloku ka edhe pak kohë të vendosë nëse parimet dhe kriteret e vetë janë pranueshme për ta presim që marrëveshja të bëhet para seancës së ardhshme, ka thënë ai. Ymeri deklaroi mes të tjera se vendimi i gjykatës ka qenë antikushtetues dhe paraqet puç institucional, e si i tillë është i papranueshëm për vendvendosje, ndërsa Isa Mustafa tha se do të gjejnë rrugë për të arritur marrëveshjen me vendvendosjen dhe se do të qëndrojnë në sallë ku secili do të votojë individualisht. Në sallë nuk do të jemi për të bërë kurum askujt, por do të jemi sepse është seancë konstitutive dhe fjalët që ka deputet nga LDK-ja që do të votojnë kandidatin e PDK-s nuk janë vërteta, tha Isa Mustafa.